Përshëndetje miq të konkursit të tretë mbarkombëtar të letërsisë së humorit. Në këtë takim të sotëm doja t'ju informoja dhe t'ju tregoja se cilat janë veprat ose autorët të cilët kanë pasur mirësinë dhe kanë dorëzuar pranë në këtij konkursi veprat e tyre. Sigurisht të gjitha veprat janë dorëzuar tashmë Juris, e cila po punon, sikundër kam thënë dhe në takimet e tjera, ka krijuar skedulat e saj për çdo autor dhe sigurisht shumë shpejt do të kemi dhe një konkluzion të Juris së këtij konkursi për kualifikimet, kush do të hyjë në garën finale, pra të përzgjedhurit e ndryshe. Filloj me zotin Fatmir Musaj, i cili ka prezantuar, sikundër kemi treguar edhe fizikisht librin, një libër me poezi, sigurisht vjen nga Shqipëria. Zoti Musa Hametaj, libër me poezi nga Kosova. Zoti Faruk Tasholli, libër me poezi nga Kosova. Zoti Izet Abdyli, poezi sërish nga Kosova. Zoti Bujar Kapelxhiu, libër me poezi Shqipëri. Sevdaj Lyseni ka sjellë 2 vëllime nga Lugina e Preshevës, sigurisht me poezi. Pra po lexojmë fillimisht poezit. Zoti Çelik Petriti, poezi nga Shqipëria. Teodor Keko me poemën e tij të mirëpritur dhe të pëlqyer nga të gjithë ne e të tjerë. Sigurisht është postmortem, nuk është në konkurim, por sigurisht do të ketë vlerësimet që meriton të ketë dorë i vogël në këtë konkurs të letërsisë së humorit. Fabula sigurisht i mirënjohur nga të gjithë se zoti Ferit Lajma, i cili ka sjellë disa botime të libra xhepi, por dhe libër me fabula, dhe sigurisht e kemi futur tek gjinia e poezisë. Kalojmë tek proza. Fillojmë me romanin, me veprat e mëdha, sekundër është romani, zoti Arben Çejku me romanin e tij nga Shqipëria, zoti Marash Mirashi, roman sigurisht Shqipëri, zoti Bashkim Hoxha, roman Shqipëri, zoti Stefan Çapaliku, i cili është, si të thuash, autori i fundit që na ka dërguar librin. Libri është në duart të Arta Markut, e cila po lexon dhe shumë shpejt do t'i kalojë dhe Juris dhe pjesës tjetër të konkursit. Zoti Doranina Galliu, novel Shqipëri. Zoti Ilir Mborja, novel dorëshkrim, do të flasim më pas për dorëshkrimet. Zoti Arbeni Meri, një vëllim me tregime Itali. Zoti Ismet Tariraj, tregime Kosovë. Zoti Ismail Lile, tregime Shqipëri. Zoti Thoma Goga, tregime, ka sjellë 2 vëllime të ndryshme, sigurisht edhe nga Shqipëria. Kanë sjellë disa zonja tregime, sigurisht prapë tek dorëshkrimet. Farida Smijani dhe Teuta Dima, dorëshkrime nga Shqipëria. Kemi dhe zotin Robert Shkurti, i cili vjen nga Italia. Kemi dhe 2 vëllime të tjera që i prezantuam në takimin e radhës, zotin Ardian Kondakçiu, prapë në prozë, edhe zotin Ilir Kaplani, prozë, të 2 post-mortem. Sigurisht post-mortem nuk janë në konkurim, por sigurisht janë një nderim dhe një vlerësim që i bëhet këtyre autorëve të cilët kanë shkruar letërsi humori. Kemi zotin Osman Goranci, i cili ka sjellë një komedi, dhe sigurisht Goranci është mbiemër thotoja historik dhe shumë i lidhur me të 2 konkurset e letërsisë humorit, edhe me Bienalen edhe me letërsinë e humorit, ndjes për sëritjen që bëra për konkursin. Osman Goranci, pra komedi, ka thënë një komedi nga Kosova. Skënder Demolli, komedi, jeton midis, zoti Demolli jeton midis Greqisë dhe Shqipërisë. Ferit Lama, i cili më pas kalojmë tek një skenar që ka sjellë për veprën e Kadares dhe po kështu një libër studimor. Erion Kame, sekundër kemi thënë, sjell një 2 përballje të realizuar në film multiplikativ që hyn në zhanrin e komedisë. Dje na kanë ardhur sigurisht edhe përsëri dorëshkrimet të Dashuri me kredi të zotit Demolli, pra është një komedi e shkruar nga zoti Demolli, dhe një komedi tjetër, më fal, një vargje me poema satirike të zotit Ismail Xhaferi,
sigurisht dhe këto sigurisht janë edhe këto dorëshkrime pra të pabotuara. Këto janë të gjitha veprat që kanë ardhur deri më sot në redaksinë e konkursit të letërsisë së humorit. Sigurisht konkurimi vazhdon, sikundër e kemi thënë, deri në fund të tetorit, dhe nëse do të ketë kërkesa lidhur kjo me votimet që ndodhin ndërkohë, sepse mund të ketë në proces votimi, ne jemi të hapur që deri në mesin e nëntorit të presim libra nëse janë në proces votimi. Sigurisht juria po punon edhe njerë me shumë seriozitet për të parë të gjithë çmimet që do të jepen. Pra do të kemi një grup çmime, sikundur kemi parë më parë, apo do të jetë më i koncentruar, do të ketë më dualitet midis çmimeve që do të jepen në këtë konkurs. Dhe sigurisht jemi në diskutime sipër dhe për sa i përket dorëshkrimeve, pra do të konsiderohen dorëshkrimet e këtij konkursi si për të hyrë në konkurim, apo duhet një libër i cili sigurisht duhet të ketë vitin e botimit. Për shembull, zoti Ajdar Lilo ka sjell një roman të vetin, roman satirik, me shumë dashamirësi, falenderojmë shumë, por shikoj, kemi parë që viti i botimit është viti 2022. Pra, a do ta pranoj juria, sepse normalisht 2023-2025. Lema e këtij konkursi, sigurisht pa diskutim, është t'japim një shtys dhe një zhvillim letërsisë humorit, t'japim një mbështetje, të krijojmë një hartë të letërsisë mbarkombëtare të humorit. Kush janë autorët, kudo janë që shkruajnë këtë letërsi, ky është qëllimi. Pra, konkurimi sigurisht që është një konkurim, është një konkurs, është një vlerësim, por mendoj që të gjithë në këtë lloj konkurimi, në këtë lloj letërsie, janë fitues në vetvete, sepse mbijetesa të gjithë autorëve të humorit është e jashtëzakonshme, është shumë e madhe, është një sforco që të gjithë bëjnë. Pra, ditët e Korçës do t'i konsideroja pa droj një akademi të letërsisë së humorit. Le të jemi së bashku, le të diskutojmë së bashku, le të hedhim piketa se çfarë duhet të bëjmë për këtë letërsi që të ecë më përpara. Dhe sigurisht mbrëmja gala do të jetë një mbrëmje shumë e bukur, shumë signifikative, ku do të ndarohem me çmime. Dhe ajo që doja të theksoja është parimi jon, pra i këtij konkurimi është si t'i japim shtys kësaj letërsie. Pra, nisur nga kjo, dorëshkrimet që kanë pasur mirësinë t'i dërgojnë të gjithë autorët, do të jetë vendimi i jurisë nëse do të hynë në një konkurim, ose do të jetë një surprizë shumë e bukur për të gjithë ata pjesëmarrës, të cilët me shumë mirësi kanë dorëzuar dorëshkrimin. Dorëshkrimi është një vlerë shumë e madhe që kanë shkrimtarët, dhe dorëzimi është një gest shumë fisnik, dhe ne i falenderojmë shumë. Pra, mbetet në gjykimin e jurisë, nëse do të hyjë në konkurim dorëshkrimet apo jo. Duam të jemi shumë të hapur dhe transparent që në fillim në krye të herës të kësaj gjëje, por gjithsesi, sido që të jetë vendimi i jurisë, surprizat për të gjithë autorët që kanë vendosur të sjellin dorëshkrimet e tyre në këtë konkurim, pa diskutim do të jetë shumë e bukur. Për këtë ju garantoj, do të jetë një mbështetje apo një zhvillim që do ta marrë përsipër konkursi mbarkombëtar i letërsisë së humorit. Kemi nxjerrë si konkurs edhe një vendim tjetër që kemi marrë. Do të dëshirojmë shumë të kishim një votë popullore, dhe kjo bëhet vetëm nëpërmjet protagonizmit tuaj. Prandaj, u bëj thirrje, mos nguroni në një nga momentet tuaja të lira, të regjistroni një fragment nga vepra juaj, nga poezia juaj, çfarë të gjykoni ju, dhe të na e sillni. Sepse edhe vota popullore, besoj, do të jetë një votë shumë e vërtet, shumë origjinale, dhe njëkohësisht ajo që ne kemi piksunim, pse jo, shpërndarja në rrjetet sociale që ne i bëjmë të gjitha këtyre materialeve,
është një vlerësim edhe një prezantim edhe për ju. Prandaj ju lutem, e di që e keni ditën e zënë, është shumë frenetike, pragmatiste, çdo gjë ndodh në një ditë, por 5 minuta kohë për të treguar një moment tuaj kulmor të krijimtarisë tuaj, për ta dërguar në Messenger ose drejt për drejt duke bërë tag konkursin ndërkombëtar i letërsisë së humorit Niko Nikolla, nuk do të ishte keq. Prandaj ju ftoj që të jemi prapë të gjithë së bashku edhe në këtë garë popullore. Vendimi jonë është, mund të jetë edhe krejt nëse nuk vim të prurje, ky vendim është marrë dhe pa diskutim që do të kalojmë, do të jetë momenti që mund të interpretojmë dhe të lexojmë vetë fragmente që do mundohemi të seleksionojmë nga krijimtaria juaj. Këto ishin të rejat e ditës së sotme, ditës së mërkurë, e konsideruar ndryshe nga shumë njerëz si e shtuna e vogël. Ju urojmë një vazhdim të mbarë të ditës suaj dhe sigurisht të gjitha komentet ose të gjitha kërkesat ose të gjitha argumentat ose të gjitha propozimet që ju keni për këtë konkursin e tretë mbarkombëtar të letërsisë së humorit, ju lutem i mirëpresim me shumë vëmendje dhe me shumë mirënjohje. Ditë mbarë dhe njëherë dhe shumë faleminderit për pjesëmarrjen tuaj në këtë konkurrim.